Vrasja e rënde mësuese 63 vjeqare Sadie Godinit nga bashkëshorti i saj 70 vjeqar ka trënditur opinionin publik. Për këtë krim të rënd kanë reaguar përfaqësues të shumë të institucioneve dhe të shoqërisë civile, të cilët edhe njëherë kanë alarmuar për situatën në të cilën ndodhet shoqëria. Duke premtuar për përgjegjësi institucionale, Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka thënë se këto raste janë bërë shqetësuese. Në mëngjesin e sotëm rrugës drejt aktivitetit të parë të kampanjës 16 ditët e aktivizimit kundër dhunës në baza gjinore, aktivitetit në shkollë me nxënës dhe arsimtar mora lajmin tronditës, një grua vritet nga burri i saj, një arsimtare në një shkollë në Prishtinë, është fenomen të shqetësues, vrasja e grave nga burrat e tyre. Ky lajm, kjo vrasje e rënd, na pikëllon thellë të gjithëve, por ne do të gjejmë edhe më shumë forcë drejt ngritjes së vedijes qytetare dhe përgjegjësisë institucionale, drejt luftës ndaj dhunës, drejt vënjes së drejtësisë. Për mësuesën tashmë të ndjerë kanë reaguar edhe kolegët e saj nga Sindikata Bashkuar e Arsimit. Me plot dhëmbje e trishtim marrëm lajmin për rasin tragjik në familjen Godeni. Dhëmbja ashtohet për të gjithë punëtorët e arsimit nga se si pasojë dhunës familjare që ka nisur të bëhet për dëshmëri, humbi jetën mësimdhënësja dhe antarja dhe veçme e sindikatës sonë Sadie Godeni. Lotja dhëmbja jo në bëhen bashkë me dhëmbjen dhe lotin e punëtorëve arsimur në shkollën Dardania në Prishtinë dhe në gjithë Kosovën. Të lutemi bashkë në gjarët të tila tragjike të mos ndodhin kurrë. Për vrasjen kanë reaguar edhe nga rjeti grave të Kosovës. Besarda Bresnica nga RGK-ja ka thënë se gratë po vriten, për shkakun se nuk kanë mbrojtje. Pikërisht në ditën kur fillon fushata botërore 16 ditët e aktivizmit, ne e nisim ditën me një vrasje makabre të një gruaje 63 vjeçare nga Prishtina. Atëherë vrasja e tillë vetëm se na shpërfaq edhe një herë mirë normat edhe patriarkalitetin në të cilin grat jetojnë në Kosovë, ku grat vriten vetëm për arsyen dhe vetëm për shkakun të cilat janë gra. Këtë vrasje e kanë dënuar edhe lider të institucioneve dhe të partive politike, duke kërkuar një kohësisht nga sistemi drejtësisë që t'i trajtoj me prioritet të gjitha rastet e tilla.